Para se të fillojmë horoskopin e sotëm, dua t'ju uroj nga zemra një vit të ri sa më të mbar. Ky është horoskopi i fundit i këtij viti. Faleminderit që na keni ndjekur. Nga cili shtet na ndiqni? Na lini në koment përgjigjet tuaja. Dashi. Dita e fundit e vitit vjen për dashin si një ditë reflektimi të thellë, por edhe mbyllje me dinjitet të një viti intensiv dhe plot sfida. Dita ju fton të ndaleni për një moment dhe të shikoni rrugën që keni bërë, jo vetëm arritjet, por mësimet që keni marrë. Në aspektin profesional, dashi ndjen përmbushje për përpjekjet e bëra gjatë vitit, edhe nëse jo çdo synim është realizuar plotësisht. Sot është dita për të kuptuar se çdo hap ka pasur një qëllim dhe përvoja ka qenë po aq e vlefshme sa rezultati. Financat kërkojnë maturi pasi fundi i vitit sjell tundime për shpenzime emocionale, por mençuria juaj ju ndihmon të ruani ekuilibrin. Në jetën sentimentale, dita sjell emocione të forta. Çiftet ndihen më të lidhur përmes kujtimeve të përbashkëta dhe planeve për të ardhmen, ndërsa beqarët ndjejnë nevojën për sinqeritet me veten për atë që kërkojnë në dashuri. Shëndeti është i qëndrueshëm. Demi. Për Demin, dita e fundit e 2025 është mbushur me nevojën për siguri emocionale dhe stabilitet të brendshëm. Është një ditë ku ndiheni më të lidhur me familjen, traditat dhe vlerat që ju japin ndjenjën e përkatësisë. Në punë dhe karrierë, Demi reflekton mbi përpjekjet e bëra gjatë vitit dhe ndjen krenari për qëndrueshmërinë dhe durimin që ka treguar. Edhe nëse progresi ka qenë i ngadalt, Demi ka qenë i fortë dhe i qëndrueshëm. Financat kërkojnë vëmendje, por ju japin ndjesinë se keni ndërtuar një bazë të sigurt për të ardhmen. Në dashuri, kjo ditë sjell ngrohtësi dhe afërsi. Çiftet gjejnë qetësi në praninë e njëri tjetrit, ndërsa beqarët ndihen selektiv dhe të vetëdijshëm për atë që duan vërtet. Shëndeti është i mirë. Mund të shijoni momente të thjeshta me familjen. Kjo është një ditë falënderimi dhe qetësie. Binjakët. Për binjakët, 31 dhjetori është një ditë reflektimi mendor dhe emocional. Mendimet kthehen pas për të analizuar një vit të mbushur me ndryshime, lëvizje dhe komunikim. Në aspektin profesional, ndiheni të vetëdijshëm për zhvillimin tuaj intelektual dhe aftësinë për të përshtatur me situata të ndryshme. Edhe pse ndonjëherë keni ndier lodhje mendore, sot kuptoni se fleksibiliteti juaj ka qenë çelësi i suksesit. Financat kërkojnë planifikim për vitin e ardhshëm, por nuk paraqesin shqetësime serioze. Në dashuri, komunikimi është elementi kryesor i ditës. Çiftet flasin hapur për ndjenjat dhe pritshmëritë, ndërsa beqarët reflektojnë mbi lidhjet e kaluara dhe mësimet e nxjerra prej tyre. Shëndeti kërkon pushim mendor dhe shmangje të mbi ngarkesës emocionale. Dita ju fton të lini pas konfuzionin dhe të hyni në vitin e ri me qartësi mendore dhe emocionale. Gaforja. Kjo ditë për gaforen është ditë e thellë emocionale ku kujtimet, ndjenjat dhe lidhjet familjare do të dalin në plan të parë. Jeni nostalgjik, por edhe mirënjohës për gjithçka që keni përjetuar gjatë vitit. Në karrierë, gaforja ndjen se ka mësuar të mbrojë më mirë veten dhe kufijtë e saj, duke mos lejuar që ndjenjat të ndikojnë negativisht në vendimet tuaja. Financat kërkojnë kujdes, por gjithashtu tregojnë stabilitet të arritur përmes përpjekjeve të vazhdueshme. Në dashuri, dita sjell afrimitet dhe ndjeshmëri. Çiftet ndihen më të bashkuar, ndërsa beqarët reflektojnë mbi nevojat emocionale që kërkojnë për të ardhmen. Shëndeti lidhet drejt për drejt me gjendjen tuaj emocionale, prandaj qetësia dhe mbështetja nga njerëzit e dashur janë thelbësore për ju. Kjo është një ditë përmbyllëse, por me zemër të hapur për ju. Luani. Për Luanin, fundi i vitit është një ditë bilanci personal dhe krenarie për rrugën që ka bërë. Kjo shenjë reflekton mbi sukseset, por edhe mbi momentet ku ka mësuar për ulësinë. Në aspektin profesional, Luani ndjen se ka lënë gjurmë dhe ka fituar respekt, edhe nëse jo çdo synim është realizuar. Financat janë të qëndrueshme, por kërkojnë maturi për të shmangur shpenzimet e nxituara nga emocionet festive. Në dashuri, dita sjell pasion dhe nevojën për vëmendje emocionale nga partneri. Çiftet përjetojnë momente të forta afrimiteti,
ndërsa beqarët nga ana tjetër ndihen të vetëdijshëm për vlerat e tyre. Shëndeti kërkon pushim dhe balancë mes energjisë tuaj fizike dhe asaj emocionale. 31 dhjetori është për Luani një ditë mbylljeje me dinjitet, vetbesim dhe krenari për gjithë gjërat e arritura në vitin që klan pas. Virgjëresha. Për Virgjëreshën, dita e fundit e vitit është një moment analizimi të thellë dhe reflektimi racional. Kjo shenjë shikon pas për të kuptuar se çfarë ka funksionuar dhe çfarë duhet përmirësuar. Në punë ndiheni të kënaqur për disiplinën dhe për kushtimin e treguar, edhe nëse rruga ka qenë e lodhshme. Financat janë në kontroll, fal planifikimit dhe kujdesit që tregoni. Në dashuri, Virgjëresha kërkon qartësi dhe sinqeritet. Çiftet do të flasin hapur për të ardhmen, ndërsa beqarët do të reflektojnë mbi standardet e tyre emocionale. Shëndeti përmirësohet përmes pushimit dhe kujdesit ndaj vetes. Dita ju sjell një ndjenjë qartësie dhe përgatitje për fillime të reja pozitive dhe shpresdhënëse. Është dita ideale për të premtuar më shumë për kujdesje ndaj vetes. Peshorja. Kjo ditë për peshoren është e mirë për ekuilibrin tuaj emocional dhe për të reflektuar mbi marrëdhëniet. Gjatë vitit keni investuar shumë energji në ruajtjen e harmonisë dhe sot kuptoni qartë se balanca fillon nga ju. Në aspektin profesional, peshorja reflekton mbi bashkëpunimet dhe kupton se disa kompromise të bëra ju kanë ndihmuar në ruajtjen e stabilitetit, pavarësisht se nuk ju kanë dhënë kënaqësi. Financat janë të menaxhueshme, por kërkojnë qartësi dhe vendime të drejta. Në dashuri, dita sjell një thellim emocionesh. Çiftet do të ndihen më të afërt përmes dialogut të sinqert, ndërsa beqarët do të kuptojnë se nuk mjafton vetëm të pëlqesh dikë, por të ndihesh i barabartë dhe i vlerësuar. Shëndeti është i mirë. Duhet të largoheni nga tensioni dhe zhurmat. 31 dhjetori për peshoren është një ditë paqeje dhe pajtimi me veten. Akrepi. Për Akrepin, dita e fundit e vitit shënon fundin e një cikli transformimi të fuqishëm. Ky vit ju ka sfiduar emocionalisht, por sot ndiheni më të fortë, të vetëdijshëm dhe të qëndrueshëm. Në karrierë, Akrepi kupton se ka fituar më shumë se sa ka humbur, edhe nëse rruga ka qenë e vështirë. Financat janë të stabilizuara, por kërkojnë strategji të qarta për vitin e ardhshëm. Në dashuri, ndjenjat janë të thella dhe të sinqerta. Çiftet përjetojnë një lidhje intensive dhe të qëndrueshme, ndërsa beqarët mbyllin kapitull emocional që nuk u shërbejnë më. Shëndeti lidhet drejt për drejt me çlirimin emocional dhe largimin e barrave të së kaluarës. 31 dhjetori për Akrepin është një ditë rilindjeje e brendshme dhe mbyllje e gjërave pa pendes dhe pa parë pas. Shigjetari. 31 dhjetori për shigjetarin është një ditë reflektimi mbi rrugën e ndjekur, mësimet e nxjerra dhe ëndrat që ende presin të realizohen. Ky vit ju ka shtyrë të zgjeroni horizontet dhe sot e kuptoni se çdo përvojë ka qenë pjesë e rritjes suaj. Në aspektin profesional ndiheni më të qartë për drejtimin që dëshironi të merrni. Financat janë të qëndrueshme, por kërkojnë të vazhdoni me këtë disiplinë. Në dashuri, sinqeriteti dhe liria janë thelbësore. Çiftet do të flasin hapur për planet e të ardhmes së bashku, ndërsa beqarët nga ana tjetër do të ndihen të hapur ndaj njohjeve që ju sjellin frymëzim. Shëndeti përmirësohet me optimizëm dhe lëvizje. Kjo ditë e mbyll vitin me shumë shpresë dhe besim për shigjetarin. Bricjapi. Për Bricjapin, 31 dhjetori është një ditë bilanci serioz dhe përmbushjeje personale. Ky vit ka qenë i lodhshëm për Bricjapin. Keni punuar shumë, por më në fund keni parë se gjithçka ja ka vlerëtur. Është një ditë që mund të shikoni frytet e punës suaj. Në karrierë ndiheni krenar për disiplinën dhe për kushtimin që keni treguar deri tani. Financat janë gjithashtu të stabilizuara, shumë të qëndrueshme përmes punës tuaj të palodhur. Në dashuri, çiftet kërkojnë siguri dhe besim,
Lidhja do të forcohet më tej nëse komunikoni haptazi për nevojat dhe ndjenjat tuaja. Beqarët nga ana tjetër do të reflektojnë mbi nevojat e tyre emocionale, nuk janë gati ende për lidhje serioze. Shëndeti kërkon pushim dhe rikuperim. Kjo ditë do të mbyll një kapitull të rëndësishëm për Bricjapin. Ujori. 31 dhjetori për ujorin është një ditë reflektimi mbi identitetin, lirinë dhe rolin tuaj në botë. Ky vit ju ka shtyrë të ndryshoni dhe sot ndiheni gati për kapituj të rinj. Në karrierë idetë tuaja janë më të qarta. Financat gjithashtu kërkojnë fleksibilitet dhe planifikim. Duhet të jeni të organizuar që të realizoni objektivat tuaja. Në dashuri, ndjenja do të jenë të pastra dhe të thella. Çiftet do të ndihen të bashkuar shpirtërisht, ndërsa beqarët të vetëdijshëm për atë që meritojnë. Shëndeti do përmirësohet përmes qetësisë dhe lidhjes me veten. Kjo ditë e mbyll vitin për ujorin me paqe të brendshme dhe shpresë. Gjithashtu përgatit terrenin për një vit transformues në 2026. Peshqit. 31 dhjetori është për peshqit një nga ditët më emocionale të gjithë vitit. Kjo shenjë ndalet dhe reflekton thellë mbi gjithçka që ka ndjerë, përjetuar dhe mësuar gjatë muajve të fundit. Viti ka qenë i mbushur me sakrifica dhe momente ku keni dhënë shumë nga vetja për të tjerët. Sot e kuptoni se ndjeshmëria juaj nuk është dobësi, por forcë, për sa kohë vendosni kufi të shëndetshëm. Në aspektin profesional do të shihni qartë cilat rrugë ju përmbushin shpirtërisht dhe cilat ju lodhin. Financat kërkojnë organizim, edhe pse intuita ju ka ndihmuar në shumë vendime, kjo ditë ju kujton rëndësinë e strukturimit dhe planifikimit për vitin e ardhshëm. Në dashuri ndjenjat janë të thella dhe shpesh nostalgjike. Çiftet përjetojnë një lidhje të fortë, ndërsa beqarët i mbyllin kapitujt e të kaluarës që i kanë mbajtur pezull. Shëndeti është i mirë, viti ju sjell shërim dhe qartësi. Për të ndjekur horoskopin e ditës së sotme, shikoni video tona të rubrikës Horoskopi Ditor. Faleminderit që na ndiqni. Bëni like, share dhe subscribe.